Par jemi bashkë në këtë edicion të ri të emisionit ton Ora Egjiptiane. Minutat e rezervuar të këtij emisioni ja kemi kushtuar infrastrukturës shkollore dhe pasionit të nxënësve të këtij komuniteti përmes pikturës. Tani ju njohim më gjerësisht. Infrastruktura shkollore në lagjen Ali Ibra të komunës së Gjakovës po përmirësohet. Në këtë lagje jeton një pjesë e madhe e komunitetit egjiptian. Prioritet i qeverisë ngelet avancimin në arsimin e komuniteteve pakic në këtë komunë, ka deklaruar ministri i administrimit të pushtetit lokal, i cili vije nga radhët e komunitetit egjiptian Elbert Krasniqi. Qendra parashkollore në lagjen Ali Ibra tashmë është renovuar në tërsi dhe nxënësit nga komunitetet që jetojnë në këtë lagje do të kenë hapësira të reja për mësim. Për neve është problematikë shumë e njoftun. Unë kam pa këtë hapësirë në kushte jo të mira dhe pastaj kemi diskutuar me kryetarin e komunës dhe kemi marrë zotimin si ministri që do t'i mbulojmë shpenzimet e renovimit e kësaj hapësirës, që është një pjesë cilë na mundë me bom, po pastaj pjesa e punës me fëmi është pjesë përgjegjësi e drejtorisë arsimit. Kështu që ne kemi ujtë me bo këtë pjesë, e kemi bo, edhe rruga që është këtu në fillim është e bashkëfinansume nga Ministria jonë. Ju kujtoni mirë problematikën e Ali Ibrës edhe me mbeturinat jashtë vitin e kalumë, i kemi largu, pjesën dërmuse dhe tyre, kanë me dhe disa inerte, mirë po kemi një plan konkret, e ka dërzu para pa kohë kryetarit të kohën në zyre, edhe në vitin që vjen do të angazhohem bashk me komunën, ta bashk finansojmë këtë projekt dhe ta regulojmë hapsiren për rreth kësaj qendrës dhe në lagjën e Libra që tjetë një park funksional cilin mund me e shrydzu gjithë qytetarët, jo veç qytetarët e komuniteteve që jetojnë këtu para, po sigurisht për ta është shumë e rëndësishme. Arsimi është shumë e rëndësishme për neve si grupët të cënushme, djek patëm edhe një takim të jashtëzakonshëm me disa nga përfitues e bursave nga Ministria e Arsimit bashkë me kryeministrin Kurti dhe ministrin Nagovci, kështu që si qeveri kemi përkushtim të jashtëzakonshëm në mbështetje të programeve të ndryshme që krijojnë kushte më të mira për të rinjtë, për fëmijët që ti vijojnë mësimet. Sigurisht që mbetet shumë punë me u bë, mbetet punë edhe tek familjet, edhe po më pëlqen programi që nuk punon vetëm me fëmijën këtu, po punon edhe me prindin e fëmijëve që e sjell fëmijën këtë hapësirë, edhe besoj që kështu të bashkuam mundemi me ndryshu situatën në arsim për komunitetet. Kryetari Ardian Gjini theksoi që kjo qendër, e cila u renovua, do të ofrojë kushtet e nevojshme për nxënësit e kësaj lagje. Ndërsa, sipas kryetarit Gjini, investimet në infrastrukturë në këtë zonë do të vazhdojnë dhe se kërkesat e banorëve të kësaj lagje do të mbesin prioritet i komunës. Është jashtëzakonisht e rëndësishme, ne kemi pas disa kontrata me organizatat cilat janë marrë, kemi pas një kontrat me Karitasin e Kosovës, një kohë gjatë, atyre kemi pas një pauzë disa mujshë, tash e kemi gati kontratën tjetër, ne e paguim personelin në rrymë në krejtë që ka duhet, mirë po bikqyria që shu thama herët, duhet me qenë me kontrata tjera, për shkak se shtojnë ligjet, kjo është procedura që duhet me njekë, më dhënë ka me qenë regullë. Veç është e kontraktu me rruga, probleme kemi pas me operatorë për shkak se disa pyjikin punëtort, disa përmesin, rruga është e kontraktu me edhe kjo këtu, edhe rruga atje cila shkonderit e qendra transfert, më të në dy rrugë të janë kontraktu me komplet. Ka që ndashtë më kryu si vjetë, jemi vonu për shkak të operatorëve, mirë po prapë kemi kontrat valide edhe si të leon modi kryen. Në bashkëbisedim me banorët e lagjes, ministri Krasniqi dhe kryetari Gjini u njoftuan nga afër me problemet e tyre. Edhe më shumë se 10 vjet vallaj gojat lëm, shumë e vërtetë. Si është ndërtu kjo? Ne na kanë thonë si çë përfundu lagja me asfaltim e krejt, ne na kanë thonë si fill në vitin që vjen, se në muajin e 12 2015-s është përfundu. Edhe kanë thonë si fill mas viti të rinë mujën e tretë, vishë kemi janisë edhe me asfaltim. Kjo u bën 10 vjetë, edhe më nashtë edhe ma tjepër, asfaltim të rrugës nuk ka. Unë shumë, jam i befasum qysh për bëhet, në përmale për shkojnë për shtronë rrugës, po këtu të në pse. A duhet me thonë që jemi diskriminum po, duhet me thonë. Që fa rrugë e kemi këtu? Rruga që lidhë që të jetin
duhet me dalë fëmija për këtu me shku në shkollë, dalin pastor si e thash, dalin pastor fëmija për shpijës, kur dalin, kur shkojnë në shkollë dhe këto, mësusja për peskatë e të shka, një këtu nuk banë shtu me një shkollë. Jo, shkolla normal, shkolla duhet me qenë, se fëmija duhet me mësu fëmija ma për para, mirë po rruga, është me vënes, nuk vëdi, edhe kur kam janis, që jam i sigur, hala, për pa janis, për pa që janis, nuk me me thotë që janis. Që ta besaj që kam o konë, asin se Elbert Krasin, që nga ka thonë që kemi pas një takim këtu në qendër, nga ka thonë pa një mujt, që shumë shpeta kemi hi edhe me kruja dhe këtë rrugë. Ta shë ishala, po mesin, në vishë jena metë me ishala, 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 ishala. Edhe kjo ishala nga ka hypë të në majet kresë. Se sa një zëtë cëndimën e parë me thirë, desë, në shpinë nuk të vjenë. Thë dërë për të shkolla. Ta është përdi që shme thonë, qëta që patë. O, me ka pacientë i shtu me, për unë me duhet në për të ndimën e parë. Për ndryshë edhe të thirë farë taksi me dalë, dërë të shkolla, në nuk të vjenë. Qa që janë fjallë të mjetë? Po shka të rrugë, se përshin edhe dhe që shashtë. Firma nuk po vinë taksa të, se po prishën kjerë, tërë të vërtë edhe që kjo është. Përurimi i qendrës mësimore për fëmijët e grupeve të marginalizuara, cilësot si një hap i rëndësishëm drejt afrimit të mundësive të barabarta për të gjithë nxënësit. Junion me materialin e përgatitur në fushën e arsimit në shkollën Ali Ibra të Gjakovës, ndërsa tani shkojmë të shohim talentin e nxënësve të komunitetit egjiptian në artin pamor. Diskriminimi dhe bullizmi dhe dhuna në familje kanë qenë tema që nxënësit e komunitetit egjiptian i shprehën përmes artit pamor në ekspozitën që u hap në Galerinë e Arteve në Gjakovë. Një ekspozit në Gjakovi bëri bashkë të rinjët e të gjitha komuniteteve në komunën e Gjakovës, e cila në fokus kishte temën e diskriminimit, dhunës dhe bullizmit. Është shumë e rëndësishme, kuptohet. Projektin që na po e zhvillojmë tashë tutje, është projekti cili do më thonë përkrohet nga donatorët Voice of Roma Shkallin and Egyptian dhe Heksi. Gjë që ne kemi ngullë kam me bo këtë aktivitet që ka, do më thonë, si pikë së njëmë është edukimi multikulturor me njërë në qëndër. Si aktivitet rrëdhës që kemi bëjt edhe sot, që është zhvillu në Gjakovë, është ekspozita ku teme ka këtë fenomen, i cili unë mendoj që është shumë prezente në vendin tonë, e që të rritë e kanë shprej në përmjet pikturës. Faktikisht edhe ne kemi qenë shumë të emocionumë sot, sa kanë qenë edhe të rritë. Jenë shprej fenomenet të ndryshme, qoftë diskriminimin racor, qoftë bullizmi, e shumë fenomenet tjera, dhuna në familje, dhuna ndaj gruas, që fatkeqësisht po na përcjellin tonë kohë. Të rritë kanë qenë të shkollës mes me teknike, Nezhmedin Igja në Gjakovë. Tu e falenderu shkollën që kanë qenë bashkëpunu, se gjithashtu dhe arsimtojnë Violeta Hoxha, të rritë kanë qenë shumë me vullnet të mirë, edhe që na ndihemi shumë të lumtur pse i kena qitë në pak ta talenta, edhe që po shpresoj kome shërby si aktivitet në vazhdimësi mu përdor prej komunës e Gjakovës edhe prej organizatave tjera partnere. Të rinjët e cilësuan se kjo ekspozit është vetëm një pjesë e pasqyrës së realitetit tonë. Kjo është shumë e rëndësishme si të bëhet fjalë për shembull për sidomos neve komunitetet që jena Roma, Shkalije dhe Egjiptian. Është një term i rëndësishëm tu që është hapë kjo ekspozitë. Kjo po, pavarësisht për mendim temin kjo mundet me ndodhë shumë me rëndësy për tjerë, do më thonë. është një term shumë i mirë edhe që mundet me dalë në sy tjetër për diçka për bukur, shumë mirë diçka. Këtu kom pikturu një vajzë që përfaqëson dhunën familje, bullizimin, qëto sëmë, edhe nuk e këmë patë shumë vështirë se mujt me pikturu, edhe këmë bërë për një 3-4 ditë, qështu. Emocional normal se këtin me pikturu, diqysh, qështë me thonë, lidhesh me pikturën edhe normal, e këmë patë, së përdi që me thonë, edhe vështirë edhe letë, dyëtë. Mundet më kohë normal edhe ju kona dhe ala është, po ishala nalet edhe shpesoj më së mëndohet më që si sama. Pjesëmarrësit në këtë ekspozit thonë se arti gjithmonë mbetet një shprehje ndryshe e fenomeneve negative në shoqëri.
Kjo ekspozit, cila tashmë është realizu për i trinjeve, posaçërisht të shkollave fillore dhe të mesme, vërtet më kam manhit mu si lëndrit për shkak që të marë parasysh tema e ndishme që është dhuna në familje, për këndvështrimi direkt të rinjeve dhe fëmijëve, është paraqitur në mënyrat më të mira të mundshme dhe po shpresoj që kjo përpas që i ka promovu këta të ri në fushën e tyre të pikturës, uroj që të jetë edhe një vetëdijesim për ta që kur të flasim për dhunën familje, pra ky proces të eliminohet apo të paktën zbutet në shoqërinë tonë, si një diçka që fatkeqësisht kohë të fundit është në rritje. Po më mirë që organizatorët kanë menduar mi u largu pak asaj anës, nështë atë promovimet vetëm profesionistëve nga radhët e komuniteteve, po një mënyrë me i stimulu pak edhe tri të trejat e këtyre komuniteteve, po saqërisht si që ka qenë edhe ky bashkëpunim me sa po shoh është edhe mix, pra për pas që ka pas një socializim mes veti, mes të gjitha komuniteteve, ka pas edhe një gëshitim mes shkollave të mesme dhe filore, po njëtën kohë edhe talentve nga vetë rinjët e komuniteteve Roma Shkallije Egjiptian. Uroj aktivitetet tila të kemi ma shpesh, sidomos në artin figurativ dhe në artin pamor, po shpresoj që edhe donatorët, po edhe numri të tjerëve që duhet me imbështet këta tri që të pakten me i stimulu ndërkohë, po ndërkohë dhe me largu prej fenomenëve të qia, ka me i bo mirë vendit. Punimet e ekspozuara u thasë janë një thiri për ndryshim dhe solidaritet në shoqëri. Këto ishin materialet e përgatitura për këtë javë, ndërsa në emisionin e fundit për vitin që lëm pas do t'ju sjellim informacione të përmbledhura nga jeta sociale e komunitetit ton, sfidat dhe të arriturat që patëm gjatë 365 ditëve të shkuara. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.